Edhe vakti më shku mi marrë pleqtë e mi. Yes. Të kisha ra, një, të kisha ra. Hej, U njerësa. Sa qyqër. O, elhamdulillah, se po vin. Pse, po gëzohesh, a? Po gëzona. A si e kundër ma që i përpara që i kikon gjithë, i kishe, s'kishe qef me ardhë, dhe që qa po lypin, qa po asi. Ma, bre, pse po thua ashtu, nuk është e vërtet, po s'ma keni dit ju mu. S'ta kum dit? Ju. Pse kishin s'ta kum dit? Se s'ma din ti parameno, edhe na tre djem i kema. Po? A din që dhe më thonë? Ha. Me tri nuse kena mu ba. Edhe tash ti duhet me paramenu pak se qysh ti këqyri unë e këta tut, edhe mu ishallah më këqyrin. Jo, ishallah jo, po e vërtet është, ata kanë thonë që kam jellë dhe kur, e vërtet është. Ani tash këqyri, mirë, rrini gati, leja omël, Po, e tash vinë ma shpesh të shi vinë. Po, dhe mu një... Qysh? Një kërqo. Kur gjo? Jo, thash, po gëzona, po gëzona. Po gëzohesh? Po, se e dalim, e knaqem, e hikim pak mërzi. Me dalë nuk bënon në mlarë, se Jo. s'kem parë, me gjakaj nonën, me asine, qëtu milon mrena në shpi milon, me ongër buke, sine, sene, me dalë, dalë, del, del, kushton parë, po ca. Po, dha.